Qa leshim ben njëri? Ti pra se gjithë për tokë. Qyshje ko kloqet tja e lumath? Po atë gjithëre, po jo një me kapuq. Ah. U e një mbythëre. Ku shkoni ju dy bibilushëri? Po ti vetë se të qojnë ata me kapuqa. E qia nenjen. Po ere e, thashun ata me kapuqa. Po nuk thashun me kapuqin e Gjakovendus. Po ata që janë me geta si puna këti ko kloqes. Qovar mu. Po ti më, nga vetë ti më. Edhe u me geta jam veshur. Oh, esh me geta qore. Na shim djonin gjithë me vëmendit ja usharon njëre mirë. Të rrinë kënë vetëm ata që kanë kovurë me vetë të rrinë. Mord vesh. Jo ti moj oneni. Unë e kam lafin për ata që kanë arë për të vjedhur. Që u tretor? O quna. Po mos i qini ropë të rraman se esh grabitje seriozeri.